Ma pyetje, më duk, Leharti e pas ka edhe një pyetje, a ja ka lojë mjë altat lutë e mikrofoni Lehartit? Ola. E doshura prezidente, apo duke që unë jam astrologist i mirë, unë di për në sistemin solar. Solar. E di që solar panelat morën nga energjia e diellit. Hona nuk është një planet, vetë është Hon, edhe Toka, si për shembull, edhe Merkuria është një planet. Shumë gjana interesante na keni treguë dhe na keni mësuë dhe ju neve sot. Ti po dukesh si një astrologist i jashtëzakonshëm, jo vetëm i mirë. Edhe jam e bindur që sa ma shumë që të rritësh, keme mësu gjana treja edhe keme bo zbulime treja, cilat keme indoa jo veç me Kosovën, po keme indoa me gjithë botën. Po. Unë dijeva për galaksite, universat. Bravo, Loçk, bravo, Loçk. Dua vajza ime, kur ka qenë ma e vogël, vazhdimisht ka lexu për galaksit, për universin, për planetet e ndryshme, për yjet, edhe ka ditë se cili planet çfarë përbërje ka, si është formu e të tjera. Pra, unë kam su shumë gjana prej saj, se unë kur kam qenë e vogël, për këto tema nuk kemi hy aq në detaje, në shkollë. As në moshën time. Edhe një send. Në 5 bilion vjet, hana jo, dielli do të bëhet një giganti i kuq, dhe do të përbi edhe hanën, edhe Merkurin, Venusin, edhe Tokën. Paska kohë.